Kish dhënë mos vet, veç Lutes me automatizëm. Kujt? Ja, Me diasporës, nuk kanë çka lypin ata me ndiku. S'kem çka lypin. Diasporës total. Total. Po mundohem me ti mbajt po s'po muj me i mbajt. Qysh ke mujt me ma nxitën? Op. Ta qifshat. Kalle, kalle. Unë realisht jo kisha hek drejt në votës me Ky automatizëm. ta hek drejtën e Me votës, diasporës, nuk kanë çka lypin ata kanë diaspora shka lypin. Diasporës total. Total, total, jav kisha nal. Inshallah fitohen na opozita, se juve diasporës kena më t'ju qitë haras në kufi, s'kena me ju lonë me himrana se keni votu Albinin para 4 vjete. Levis në kufi, se në kufi keni pagu 20 vjet ju. E dini fort mirë, sa herë keni hi në Kosovë keni pagu haraç, ama tash duplo keni me pagu. Se as me votu, plus keni me votu kur të vini në shtëpi juj. Se jo jeni azilanta, nuk jeni shqiptar, nuk jeni të Kosovës jo. Ja, mërë çfarë. Këta me bo, me fitu, ma në men, këta shka kanë me i maru. Veç nga në mirë shka thet. Veç nga në mirë shka thet.